Shqipëria ka numrin më të ulët të automjeteve për 1000 banor. Pra, qytetar ose ekonomi e varfër, makina, pak makina, ndërkohë rrugët të bllokuara. Si shif news, unë duke si më pyetje thjesht, çfarë makinat përdorin, por ndërkohë duhet të përdorin makina radhë parë. E para, neve jemi në Tiranë, ndofta dhe gjërat janë pak më të ngarkuara në Tiranë, pas parasysh që Tirana është kryeqyteti i Shqipërisë, janë rreth 1 milion veta, qarkullojnë rreth 250.000 makina në Tiranë. Kështu që normalisht me këto arterie rrugore që ne kemi në Tiranë, normalisht që çështja e trafikut është një çështje që shqetëson publikun, përdorusit, kalimtarët, të gjithë njerëzit. Duke referuar pastaj më gjerë Shqipërisë, kam përshtypjen që pozitat e trafikut ndryshojnë në qytete të ndryshme, duke pas parasysh edhe sezonin, se po ti referohemi Durrësit apo Sarandës, është diçka shumë e vështirë. Ajo çfarë unë dua të them është që pavarësisht figurës që ne kemi, pavarësisht pikturës që na krijohet në aspektin e vlerësimit që i bëjmë ne tregut automotiv në Shqipëri, kërkesa për mobilitet në Shqipëri është më e madhe se sasia e makinave që sot janë në inventarin e Republikës së Shqipërisë. Çfarë dua të them me këtë? Dua të them që në raport me të gjithë vendet e rajonit, Shqipëria qëndron më poshtë për sa i përket. Po ja disa dhëna që kemi dhe në tabel. Pra Serbia ka 288 makina për 1000 banor, ndërkohë që Shqipëria ka 167 dhe ju thoni që do të shkojnë minimalisht drejt Serbisë ose të dhënat e para. Domethënë për Serbinë, okay, besoj që nuk është një numër që radhitet nivelet e 29 vendeve të Bashkimit Evropian, po prap në vendet e rajonit Serbia qëndron më lart se sa Maqedonia dhe Shqipëria në këtë rast, po të referohemi numrit të makinave për 1000 banor që ekzistojnë. Unë prap duhet të kthehem nga Shqipëria dhe ke interesi që ka publiku tjeder, për mobilitet. Duke pas parasysh tash edhe një herë që po të dalim jashtë Tiranës, transporti hekurullor mungon. Transporti publik lë për dëshiruar përveç qyteteve dhe ai që është në ndër qytetas është për të parë se në çfarë niveli është. Në këto kushte them që kërkesa që tregu ka është më e madhe se sa ne na duket dhe na ngjan në këto momente tregu automotiv në Shqipëri. E rëndan keni mendim? Pra kërkesa është më e madhe se ç'është jo oferta, por ç'është aktualisht përdorimi i makinave. Ajo është e pa diskutueshme që do shkojmë barazohemi me vendet e rajonit, është e pa diskutueshme. Okay. Pra do vim mesatari evropian është 1 mjet për 2-3 banor, mesatari e rajonit është 1 mjet për 3-4 banor, do shkojmë aty nuk ka zgjidhje tjetër. Do shkojmë disa drejt asaj pjese. Problemi është çfarë parku kemi? Çfarë parku automjetesh kemi sot dhe çfarë do bëjmë në të ardhmen me këtë park? Ky është problemi i madh që kemi ne. Ne sot, nëse gjithë vendet e rajonit po bëjnë përçapje maksimale për ta rinovuar, ne kemi problem që vazhdon të jetë shqetësim i madh. Mosha mesatare e mjeteve në Shqipëri, e parku sot është mbi 20 vjeçare. Mbi 20 vjeçare. Po e keqja më e madhe nuk është kjo. E keqja më e madhe është që edhe mjetet që ne importojmë, prap ka një moshë mbi 12-13 vjeçare, pa piku i kurbës së importit mjeteve të përdorura në Shqipëri është prap 12-13 vjeçare. Pra ne nuk po bëjmë asgjë për ta rinovuar parkun. Pra që do rritet nuk diskutohet. Që e shohim që oferta është shumë e madhe, që ka nevojë dhe për kërkesë, edhe kjo nuk diskutohet. Puna është, a do i vim në kushtet të njëjta të barabarta njerëzit për të patur mundësi të zgjedhin midis një makine të re që ofron disa benefite dhe një makine të përdorur që ofron disa benefite tjera, pra janë të drejta këto kushte sot apo jo? Ku është problemi më? Dhe dhëna tregon që 95% e makinave të importuara janë makinat të përdorura që vijnë nga jashtë.